Ndërmarrjes kriminale të Edi Rams, Engjëll Agaçit, Arben Ahmetajt dhe Lefter Koks, Erjon Velis, nuk ka ligj, nuk ka institucion, nuk ka forcë në këtë vend që mund t'i bëjë gjë. Kështu, muaj më parë, skapi i partisë në njoftimin zyrtar për këtë aferë gjigande që te i kalon 420 milion euro, njofton se bëhet fjalë për korrupsion, procedura prokurimesh antiligjore, falsifikime dokumentash, larje parash, tjetërsime pronash. Pra, një kompleks veprash penale nga më seriozet. Me gjithë këtë, kjo ndërmarrje kriminale, kjo aferë kriminale, është e vetmja në Shqipëri, në Europë dhe në botë. Mbi të cilën ka rënduar akuzat të tilla dhe vazhdon, janë shpalur në kërkim menaxher dhe pronar të saj, ajo vazhdon një lloj sikundër asgjë s'ka ndodhur, s'është konstatuar, sikundër asnjë mandat arresti apo shpallje në kërkim nuk është lëshuar, sikundër askush nuk është burgosur në këtë aferë.